Enzori nga makina shkatruar pas aksidentit, burri tregon fjalët e fundit të gruas së famshme. U bën 23 vite nga vdekja e princeshës Diana. Sot një nga zjarfiksit francez që shkoi në vendin e ngjarjes ka kujtuar fjalët e fundit të saj. Duke folur në një intervistë për The Sun, ai ka treguar: "Makina ishte një rëmuj e vërtet dhe ne thjesht u morëm me të, si në çdo aksident tjetër rrugor", ka thënë ai, kur ekipi i tij arriti në tunelin Pont de l'Alma në Paris. Ne filluam me njërë punën për të parë se kush kishte nevojë për ndihmë dhe kush ishte gjallë. Diana më tha: "Zoti im, çfarë ka ndodhur?" Sipas ti, princesha ishte e vetëdijshme dhe i kishte sytë të hapur, ai e nxori nga makina e tipit Mercedes që ishte tërësisht të shkatruar. Ajo po lëviste shumë lehtë dhe unë mund të shija se ishte gjallë. Unë e dallova që kishte një dëmtim të lehtë në shpatullën e saj të djathtë, por përveç kësaj nuk kishte asgjë tjetër. Nuk kishte as gjak mbi të, ka thënë zjarfiksi. Kur ai dhe të tjerët e ngritën nga sedilja e pasme dhe vendosën në një barel, ajo pësoi arrest kardiak. I bëra masazh zemrës së saj dhe për disa sekonda më vonë po merrte frym përsëri, ka treguar ai. Ishte një lehtësim sigurisht sepse si një përgjigje e parë ti dëshiron të shpëtosh jetë dhe kjo është ajo që unë mendova se kisha bërë. Të them të drejtën, mendova se do të jetonte. Me sa dia, kur ishte në ambulancë, ajo ishte gjallë dhe unë po prisja që ajo të jetonte, por mësova më vonë se ajo kishte vdekur në spital dhe ishte shumë e dhimbshme, ka treguar ai.